Jakým zákonem lovíš mianis po noj intro? Da, e zakonisht të mirë se erdhët në emisionin tonë, po më duket ne jemi ata që erdhëm kësaj radhe, është hera parë që ne shkojmë dikundi tjetër për të bëu bisedën tonë, pra faleminderit që na ftuat edhe faleminderit për kohën që e bëtë për ne. Mirë se na erdhët. Mirë se na erdhët edhe faleminderit. Pra për shikusi tanë, ne jemi tash në Prizren, në Doku Kino, edhe jemi në kuadër për të bëjë intervistë në se Doku Festi njëhet si festivali më i madh i filmit jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon. E duke marrë parasysh që pandemia e Covidit i ka mbyllë krejt, mendoj që kjo do të jetë edhe ndryshim më i madh edhe për Doku Festin. Sigurisht. Sigurisht dhe në fakt ne sot e publikum lajmin që DokuFesti do tjetë në sferën online. Nuk ishte lehtë, me siguri, sepse deri në momentin e fundit patëm disa shpresa që spaku një pjesë të vogël të festivalit të jemi gjendje të bëjmë në formën fizike, por situata është ashtu si është. Sa do që jemi, si të them, jo dhe ashtë të gëzuar, që shkojmë online, në anën tjetër, ekziston edhe një dozë e entuziasmit për një eksperiment, dhe për një hapje ose një sferë pa eksplorume dhe i tash, ose shumë pak të eksplorume, e ku do të futemi, ku do të jemi, ku në fakt do ku festi nga Prizreni do të del, jo vetëm gjithë Kosovën, po dhe në gjithë Shqiprinë, bile edhe një pjesë Balkanit. Ashtu që sa do që mund tjetë një ditë ose një lajmë jo aq i gëzuar për neve që jemi mrapa festivalit, edhe për njerëz që janë mësu për një DokuFest dhe një atmosferë interesante në te, prapë se prapë ekziston një entuziazm i çuditshëm për një eksperiment çuditshëm. Po shumë mirë, edhe është një prej të paktëve në rajon që pe bënë që të sana, po, që po delë online, doku festi? Apo... Me sa na kemi informata, është festivali i parë, i një cilësie, rëndësie, apo mazësie, si për doku fest, që shkonë online. Disa nga festivalet para doku festi tashmë janë anullu, ose janë zhvendosë dhe një termin diku më vonë në vjeshtë. I vetëmi që një më lakë se sot ka publiku ende lajme për mbajtjen në formën fizika, është festivali filmit në Sarajevë, i cili po ashtu ndodhë në gushtë, të shkofim, po përveç Sarajevës nuk ka indikacione për festivale tjera që do të bëhen në forma fizike, përveç edhe festivalit Cluj në Rumani. Për online, sa e dim, jemi të partë në këtë pjesë të Balkanit që komplet festivalin do të zhvendosim në sferën online. Super. Qka përën disa prej sfidave, se ta shumë edhe si pjesë e ekipës, po më interesant. Që e rullit të rekon për pak për sfida dhe në shtadurë e mund. Po, sfida është më spore me mindsetin, mendjen, me këty, me funksionu në një form krejtësisht tjetër prej asaj që e mësuar. Ma herët i kemi ditë se cilit e tyrat tona, qka kemi me bo, cilat janë ato pjesët e punve që kena mi bo, ku në fakt kjo lëvizja në detyroj që të identifikojmë kompetencat e se cilit në ekip të cilit mundën mu adaptu për shambull në një aspekt shumë specifik të festivalit. Shambull vetoni vetë e ka pas të sfit të madhe se kush ka me qenë ekipi që ka me utheq komplet programin, transformimin e programit prej shfaqeve fizike që i kemi pasur në për kinema, që nuk i kemi pas pak, po edhe kinemat na jemi mësumi ndërtu vetë, më thoni kemi përdor hapsirat publike për me kriju kinemat,
kemi pas kinemat mbyllura, kinemat hapura. E tash gjitha ato kanë këthyne një farë cloud, e ashtu të them, një farë kinemaje virtuale, ku kemi me pas gjitha programe, e cila po ta limiton pak audiencen për shkak të drejtave autoriale të filmave, që nuk mund t'i marim për krejt botën. Hmm. Po në anën tjetër, unë e shoh edhe si mundësi të mirë, sepse ka me pas pjesë programeve të cilat kanë me qenë të hapura për tërë botën, më tërë programet qoftë produksioni, ynë, qofshin ato side events që kemi me pas si performancat muzikore, si diskutimet e ndryshme që do t'i organizojmë, të cilat kanë me arrit edhe në disa audiencat të reja, të cilat maherët nuk kemi arrit mi sjellë në Kosovë. Mm-hmm. Edhe me një moment po të hapën disa dyrë tjera të cilat nuk i ki pas. Edhe tash ajo vetë vetë ju po është svid, sepse po fillon me kontaktu njerëz, po fillon me i redizajnu të gjitha qasjet që i ki pas në të kalumen, edhe është tu pa e tu bo e tu mësu. Adin, është tu gjithdo ditë po mësomi, diçka, po mësomi prej festivaleve tjera, si shtave toni, shumica, jo vetëm festivalet në rajon, po edhe në festivalet në bot, ose janë anullu, disa e kanë mbajt online, po shumica e festivaleve që kanë pjesën e industrisë, e kanë mbajt pjesën e industrisë online, përderisa festivalin e kanë shty deri në një datë të pacaktuar, apo e anullojnë, se ta shumë përmvarët edhe nga politikat e se cilet shtetë, se si kanë regullat për grumbullime, në mësën për eventet, për ngjarje publike që vojnë. Po, është probleme i madhe dhe udhimi, për shkak se shtetet e ndryshme kanë rregullat ndryshme, kush cili qytetar mund të hyje, cili qytetar mund të çfarë masa i duan, edhe për këtë arsye është ndalur në një farë masë të madhe udhimi. Edhe mendoj në kjo e ka arsye të njerëzit që thonë, kërkush s'ka më ardhë, mirë po anulojmë komplet. Po, e ka. Mendoj, e ka qenë një prej arsyeve, kemi ditë mjaft herët që çështja e udhëtimeve, qoftë restriksioneve për udhëtim, qoftë dëshirës për të udhëtu, do të jetë shumë e ulët. U pa ajo që nga qenë kështu muaj mars, muaj prill, që nuk do të ketë as dëshirë, as mundësi udhëtimi. Po ajo ishte vetëm një prej arsyeve. Arsyet tjera janë pamundësia në këtë moment të organizohet një ngjarje sa do e vogël në qytet, për shkak që të kufizimeve nga ana e qeverisë. Prizren ende është në fuqi restriksioni për kufizimi për lëvizje nga ora 9 e mbrëmjes dhe i nërën 5 mëngjes, dhe kjo përfundimisht në bërë të mendojmë të shkojmë online, sepse deri vonë patëm idejnë që spaku dy kinema të aktivizojmë, në të hapun, duke ju përmbajt protokolleve të higjienës e tjera, distancimit social edhe qitha gjërave tjera, mendum që si të qovë do të mund të organizojmë një pjesë të festivalit fizikisht dhe natyrisht pjesën tjetër online. Mm-hmm. Deri në momentin kur është pavë masat e reja edhe kufizimi, ajo ishte në fakt momenti kur e pam edhe vendosëm që nuk ka ndonjë zgjidhje tjetër. Po edhe disa arsye tjera, është gatje pa mundun të organizohet qoftë edhe nëse nuk do të kishte kufizime në këtë situatë një festival çfarë njerëzit janë mësu në prizen, për plot arsye. Njëra, me siguri, është pamundësia për të udhëtu. Nuk kemi mundësi të rikryem atë atmosferë. Është pa mundur. Po, është në fundit është friga në mendjen e njerëzve që i ndale jo në një masë e jashtë. Absolut. Edhe natyrisht se ne nuk kishim mundësi apo arsye të marim një përgjithësi aq të madhe. Për tjerë, të më kështu ndoshta potencialisht edhe mund të shkaktar të një
gjë që nuk e kishim dashur. Nuk është në shpirt të Dokufestit të jetë një ngjarje e atij lloji e kundërt e asaj. E prandaj edhe për shkak të sigurisë vendosëm që ta bëjmë këtë eksperiment të pasur me qenë festivalin online. Po prapë, mendoj që do tjetë një edicion interesant, së pako. Definitivisht. Po, gucem shumë për mëndoj me majt online, kur që për mëndët ma herë disa piano lojnë, edhe është të se qaj transformimi i ekipës është një farë reziku në veti, me thonë, ose një, që shumë me thonë, e pa parashikushme që a mujnë mu adaptu qa shpejt. Po, disa si Copenhagen Dogs, për shemë, kam bu për sa 3 deta, diçka që kështë të pa besushme, adin. Po, do me thonë, është e mund shumë e bo që ata prapë, se për ajo. Është edhe mendoj që ka qenë sfit edhe për neve. Nëse Copenhagen Dogs ka mujtë me bo për 7 ditë, pëse mos ta bëjmë ne? Tash, mund kujtojtë kërë drejtoreshe e Copenhagen Dogs ka qenë këtu, edhe tha, nëse ju, edhe kjo është parën të ku më shumë se 10 viteve, na patëm një zyre të 20 metra 4 orë. Dhe nga jo zyre e kemi bëdo festivalin. Dhe tha, jo, nëse ju, nga kjo zyre mund t'a puni Dokufest, po qka mund t'pujm ne në Kopenhag, në një Danimark të pasur. Ajo dhe ishte svid, dhe mendoj që na e murëm atë svidën, edhe ka qenë pjesë e diskutimeve se si t'a bëjmë. Njerë mendojmë që kena nevoj për njerës që miren me IT, e që janë eksperta, edhe me një moment, amë jo, amë mundëmi na. Për brenda, me këtë kapacitet, me këta njerës që jemi, provojmë, të shofim, a mundemi. Na, mendojmë që mundemi, edhe mendoj që mundemi, edhe mendoj që do të bëjmë. është një përjetim që edhe vete kam pa. Na duhet kjo ekspert, na duhet kjo aj ekspert, jo më mirë, hajde të shohim çfarë mundemi, se ka ardhë koha ku teknologjia e kam brini nivel të zhvillimit që është shumë sende janë të mundshme se sa edhe vetëm para 10 viteve. Sot është të mundshme të kesh një distribucion global të filmit me disa klikime, ku një kohë të duhet të një farë eksperti i IT-së për të regullu këtë sende. Na në fakt provën sfidën e parë e kemi pas qështë me fillim të pandemisë, sepse na kemi programe që funksionojnë gjatë tërbitit, e kemi shkollën e filmit, kemi programe që i qëmë në përshkolla, të ku filmin e përdorim si një mjet alternativ për procesin e mësimbanjes, edhe në udasht në moment atëherë me ridefinu vetë vetën, më thonë, me pasë që ka mund të bëjmë qëtash, se shkollat të mbyllën, dullën platformat të ndryshme, po platforma e cila që kemë më e që ndryshme ishte Zoom-i, të cilën të gjithë të përdoshim, Google Classroom, gjitha ato mundësit që ishin, të cilat kanë qenë gjithmonë aty, po asë njerës kemi përdoj. Edhe këtu e pomë që ajë diversiteti edhe kompetencat që i kanë, për shembull, njerës që punojnë Dokufest, stafi ynë, të cilët aqë shpejt u adaptun, edhe bonën atë program, dhe më thonë, ajo ke si një mundësi te për e mirë për me pasë deri ku mundëm e më shku. Edhe ajo në një farë mënyre, edhe në ndihmoj identifikimin e shkallësive të se cilit që me mujtëmi përdojrë tash edhe për organizim të festivalet. Në veç anti, kur vjen pjesa në menajim të informatave, në pak shkallësit e IT-së, pak shkallësit e dizajnit, gjithat ato u kombinu në diqysh shumë mirë, edhe neve diqysh në ndihmën shumë tash në organizim të festivalit në këtë forum, në online. Po dhe, dhe tash ndërshta jenë disa sene që në qëtë zërë, me thonë, mujnë një shërbi edhe afat gjate, në të artë në adem, qëto, për shembull, tracking ose çka do çdo pjesë në website edhe në social media që mund shumë lehtë dhëna që më ju ças njerëzve shumë më lehtë edhe më sakt. Po, informatat po mendoj gjithmonë janë
qels gjithka, po menagjimi i tyre gjithmonë ka qenë sfidë. Tash besoj që kjo ka me në ndihmu edhe neve, po mendoj pavarësisht edhe për festival, po edhe gjatë punës gjatë tanë vitit që bëjmë, edhe në aktivitetet tjera. Tash duhet mësohemi me këtë normalin e re, e cilja ka me në gjithë se cilin edhe mendoj që tash kemi me pasë ndoshta pak ma lehtë, po ta kalëm njerë këtë vitë, këtë sfide, shumë mandi për atë tjera. Ashtë është një benefit tjetër i kësaj është aftësimi për televizë online tash në mënyrë permanente, se ne mund të imaginojmë se kjo pandemi mund të kalohet ndoshta vitin e ardhshëm, ndoshta edhe mbas dy viteve, po aftësit edhe teknikat edhe proceset që zhvillohen gjatë kësaj kohë mbesin më gjatë, se ne po e shohim që bota po kthehet në drejtim. Netflixi është bo qendra më e madhe distribucionit të filmave në botë, edhe këtu në Kosovë përdoret masovikisht prej rinisë. Edhe shihet që mënyra se si konsumohet filmi, mënyra se si konsumohet media në përgjithësi po ndryshon, edhe është më rëndësi që të orientohemi edhe ne në Kosovë në drejtim. Pajton, edhe mendoj që një pjesë e asaj se çka bëjmë edhe çka po tentojmë ta transmetojmë është shihet në temën dhe një dy nën tema që do t'i përdorim dhe po i përdorim këtë vit e që sjellë ndër të transformimi. Ne besojmë që është një kohë e tranzicionit në një transformim cilës tek po i shien disa vizura, nëse mund të qoj, po është një transformim ose do të ndodhë transformimi ose është duke ndodhë transformim i hatashëm, sidomos në sferën ku ne operojmë, dhe për shembul ne ndodhemi në kinema, cilës transformimi i cilit unë personalisht nuk e di se ka përshkom. Mm. Dhe në një të ardhme të afërt, a do të ketë kinema në këtë formë. A në betin si muze kjo ndërtesë. Po, nuk është largë mendës. Po. Nuk është largë mendës që kinemat, për shembull, po edhe shumë gjëra tjera, do të pësoj një transformim të hatashëm. Unë nuk e di se ku është për shembull e ardhmja e kinemas, ose e ardhmja e kinemas a është e ngjashme me një kinema, ose me kinema në çfarë ka qenë. Nuk besoj, nuk e di se ku, po e di që nuk do tjetë e njëjtë. Edhe shumë sfera shoqënore do të kalojë një tranzicion dhe një transformim që dhe edhe njerë tek disa vizura po ishien, po se qëfar transformimit do të ndodhë, tek mbetet shifet. Një adresimi vogël me filma, me biseda, me gjithë festivalin, është pikrisht aty. Në kemi një tri, të qështu tema, edhe pse nuk jem bashkë tema, po jënë nocione, e që jënë transmission, transition, transformation. Që besojmë që në një formë reflekton atë se çka po ndodhë dhe çka në fakt do të ndodhë, edhe pse nuk e dim, ose s'paku na nuk po pretendojmë që po dim. Po edhe do tjetë interesant, sepse do të kemi pikrisht biseda në festival, në formë të paneleve të ndryshme, ku do të folim për të ardhmën e kinemas, për të ardhmën e festivaleve të filmit, për të ardhmën e mënyrës se si shëshnohemi, si socializohemi, sepse festivali është për filma, është për krejt, për shumë sende, po kryesorio për lidhja, ku njerëz lidhen, takohen. Ata të shëra pysën, tash, shikimi filmit është akt social, akt shoqëror.
Pra, kinemaja e ka formën që e ka për shkak se zakonisht është e çuditshme një njeri vetë të vjen në kino. Pra nda gjithmonë vjen ose me dashurën, ose me familjen, ose me shoqërinë, që të mundën mandej ta diskutojnë filmin, ose ta komentojnë, ose ta keni përjetim të përbashkët. E tash me transicionin online, çfarë forme dhe të marrë kjo përjetimi përbashkët që e kanë personat që e shohin filmin? Kështë të pa një orë ndërgjët? Nuk e din. Atë e shka ne po tentojmë me anë të festivalit online, është të paku të mundësojmë qasjen në dy device, si ti qëri në dy... Po ne nuk mund të rikryojmë ndjenjën e kinemas komplet. Ndjenja e të qenunit në një hapsir së bashku me 2, 3, 5 ose më shumë njerëz në një ambient të erësuar dhe me një ekran të nga ku transmitohet, nuk mendoj që, jo nuk mendoj, po jo mi bindun që nuk ka mundësi se si të rikrijohet në sferën online. Po, shpresoj që si do të qoftë mëst humbet kinemaja plotësisht, sepse do të ishte një humbje e jashtëzakonshme për qenjen njerëzore, edhe për shpirtin e tij. Po, kam frikë. Kam frikë se një pjesë asaj do të humbë. Nga kjo pandemi dhe nga ajo se çka krijo, çka po sjell edhe do të sjell pandemia, po në anën tjetër natyrisht nuk besoj që kinemaja do të vdes nesër. Po se do të besoj një ndryshim, një transformim, mendoj që do të ndodhë. Si do të ndodhë nuk e di. Po shpresoj, besoj, me nëzi presë që prapt t'jem në kinema me njerëz. Unë mund t'jem vetëm tu, po nuk është e njajtë. Mi më thonë që sani që m'ka, që është t'i mungu më shumë t'i qëtash është kinemaja gjatë pandemisë. Po jo vetëm kinemaja, unë dje, kur ishte, para 2-3 ditëve bisedonim, për shembu mu personalisht, po më mungon edhe shumë sandë tjera. Tubimet me njerës, ku arktimet, koncertet e ndryshme. Ndoj, ka shumë sende që në këtë moment jënë shumë të paqarta se si do të vazhdojnë edhe ku. Në ndoshta si do të vazhdojnë nuk është pikpytje madhe, ndoshta në këtë moment është pikpytje kur. Po që do të ndryshojnë në gjërat, mendoj që me siguri do të ndryshojnë. Nuk ka mundësi që pas me se gjërat të kthehen në një normal çfarë ka qenë. Nuk ka shoh. Po, ka më ndikuar edhe në filmbërje, se shumica e regjisorëve të cilët udhëtojnë nëpër festivale takohen me shumë njerëz ndryshëm, që ndoshta edhe inspirojnë për tregimet e tyre të reja, inspirojnë për idetë e tyre të reja. Edhe zakonisht nëpër festivale, përmes rrjedhimeve të ndryshme, përmes ngjarjeve të cilat ndodhin mas kinemas kryesisht, të cilat janë after parties, ulen e pi nga një pije, shkojnë, e kanë një Q&A me një audiencë pak ma gjanë, edhe zakonisht këto ngjarje i inspirojnë ata për ndoshta filmin e radhës. Tash ky limitimi i tyre, sepse në një diskutim online apo në një Q&A online pas filmit, keni kohë caktume, nuk i interakcion që shkishe pas në festival me njerëz. Edhe shkputësh, nuk je mu aty, dhe më thonë nuk je 2 orë në festival, apo je, zdi, 90 minuta. Edhe nuk je mu aty. Ajo është problemi më i madh, përndryshe, mysafir tonë kur vinin, zakonisht kanë hetë 3, 4, 5, 6 ditë këtu. Edhe shumica
kena pas raste që shumica janë kthy, janë frymzu, kanë bërë filma, nëse jo për Kosovë, domosdoshmërisht, po për rajon. Apo kemi ndëgju tregime kur dy mysafirë që kanë qenë të na janë bashku, kanë kriju një ekip, kanë bërë filma. Tash edhe kjo ka me ndiku shumë në procesin kreativ, domethënë në filmbërje, tek filmbërësit. Definitivisht. Po, më shpresi që to të mirat që mujnë me dalë prej pandemis kanë mi fuqizu edhe ma shumë që me mendu në shtanë mirat në ndryshme. Që e po ata një biset me një shok të ferajt sëmer. Edhe ashtu a ish kjo studiu fotografi, po tha që është së është të bo fotografisë, se po mendojnë që ka të qatë shumë material, zdi sa so, 10 terabajt uploadon në internet qdo vit, që mundet me punu me qato që egzistojnë, që veç egzistojnë, adem, nështë ta s'ka nevoj. E qata, nështë ta ishte njerës të mendu pak edhe në qatë anën e internetit ose digitalit që qysh mujnë me e pas, nështë ta jo bashkë njëtën për jetim se me shku me një festival, po që me kriju në shta komunitete online që deri dikun në gjasojnë me sanin real, me sanin fizik. Se di sa është e mundshme, po do më thonë në shta qaj tranzicioni. Që... Pa, i mu adaptu, kemi mu adaptu. Është, tash jemi të shkua një, sa ka me zgjatë, nuk e dim, po nuk përri. Seriozisht, nuk përdi unë. Unë personalisht atë ndjenjen e fotografia po mundet me folë shumë, me tregu shumë. Pa e ndjenje e qenurit që aty në atë moment, në atë minut kur ndodhë diqka. Asë një fotografis mundet me ta, apo video, apo film. E ka një farë dalimi, po... Po s'po di. Po na, nëse diçka kemi mësu për historisë, është që adaptuemi. Atë në qka të që na vjen, adaptuemi ka të tojnë. Po tash, ndoshta është edhe rasti që të mendojmë pak edhe për benefitet absolute të digitalizimit. Në rastin kryesor është reach, audienca, që mundën i ta mbani tash. Sa dhe që mendoni që në Prizren mundën të vinë, e ka një farë limiti, e ka një kino në fizike, e ka një numër caktuar të ulseve, për në internet e ke krejt botën në dispozicion. Pra mundën miliona njerës të jenë pjesë audiencës, ose pjesë paneleve, pjesë diskutimeve, pra a shive kjo një si farë loj mundësie për të zgjeru në rjetë edhe më të gjëra se sa kanë qenë të mundura në botën fizike? Absolut. Edhe mendoj që një do tjetë një nga arsyet që mendojmë edhe viteve të arshme ta kemi pjesën në online të festivalit sepse audienca apo ai riqi është i pakrahasueshëm. Nga 5-10, 15-50 mijë, që ka qenë një maksimum për 9 ditë në DocuFest, me një kampanjë promotive, mendojmë që mund të 5 fishohet, 10 fishohet, ndoshta edhe më tepër. Do të shofim, për atë shkak, une po e përmendi si eksperiment, sepse për na duke si një eksperiment cilin nuk kemi bërë asë njerë, po që është shumë exciting, ta që kështu. Dhe do të shohim në fund, sepse ekzistojnë edhe shumë mjete apo tools për të mbatë nga portali ku do t'jemi në platformën online, kanë nga Google Analytics edhe shumë alete tjera, do t'jemi në gjendje të shofim se qëfar ka qenë erich, kush ka qenë intereson për t'na pa, a është pjesa e Tiranës, apo e Vlorës, apo e Pejës, apo e Prizrenit, apo e Zvicrës, pjesë që ku kemi një audiencë cilën nuk i kemi pas, do shta dikush ka u thua atëherë,
po tash mund të gjysa Tiranës më napo. Apo Vlora, apo Saranda, apo Beograd, apo Shkup, apo ndoj është një dritare cila po hapet, po nuk e dim mrapa se sa ose derë. Po e dim që ka shumë. Ne do të shohim, po mendoj që është interesant. Si të them, kështu një farë depërtimi në një sferë tjetër, ku nuk kemi qenë, ose kemi qenë shumë pak, e ku shumë. Nuk e di si me thonë sa shumë është, do të mbaret prej neve shumë, se sa do t'jemi në gjendje me eksploatu, me promovu, edhe me mbri. Po, gjithsesi është shumë shumë interesant me pa. Në fakt po më intereson mosha që kam qenë, sepse ne kemi ditë që mosha mesatare e mysafirëve që vinë duke fest është diku 24. Edhe tash shumë po më intereson a ka me ndryshu kjo. Më thonë, a kemi me fillu me mbrite audienca që është më e moshuar, a ka me qenë ata matri, shumë ka me qenë interesant edhe ajo. Më thonë, se me online ti mundesh në një formë tjetër me u qasë një audience cila edhe më zëshmërisht ka artë në programet festivalit. E deri tash u konë 24. Tash, këtë vit ka me qenë shumë interesant me po edhe moshën mesatare të audiencës. Po, nështë edhe, së di, mosha është edhe një farë limitimi që pritëtanë nështë me lëviz ose edhe tash kërë e gjithë aty. Shumë a letë. Kjo puna e pandemis më duke të ka efekte të mdaje negative edhe në film bërja, ashtu si e përmetet pak me herët, është se është shtirë, po edhe për filma artistik, se është shtirë se të mblidhen aktorët dhe edhe stafi i një produksionit, po edhe për filme dokumentar, për shkak se subjektet janë të mbyllur ose ndjetë sikur jeta në përgjithësi është stopuna në çdo aspekt. Edhe a jeta dhe të ketë kjo ndikim që filmat që prodohen dhe të kenë një farë dhe më thënë si një farë loj materiali si trauma e mbyllis të shoqërisë, dhe më thënë si, mund të imaginojt kjo si dhe tje si një temë që dhe të dominoje këtë vit ose vitin arshëm, ose dhe të ketë në përgjithësi munges të tematikave ndryshme në vitet që vjojnë? Ajo që po shihet tash, të them, në prodhimet e para post-pandemike apo gjatë pandemis, janë filmet rreth pandemis. Ose rreth, si ta qyshtë, lockdown. Po. Nështë që veç janë prodhu një sër filmash, që trajtojnë shoqnin në mbydhje në pandemi edhe një fa preokupimi i filmbërsve ose një grupi dhe vogël të filmbërsve me situatën tash. Netflix sa po ka qitë një përmbledhje të 17 filmave të shkurt që kanë, se cili është paka shumë lidhje me pandemin ose ma shumë efektet e lockdown ose njerëzve, grupeve apo individve në lockdown. Homemade, që janë po? Po, homemade. Një grupi filmave në Zvicër dur para asaj, një grupi tjetër e filmave të shkurt sa po dur në Turqi. Po, do tjetë interesant diku në fund vitit, apo fillim të vitit tashëm, kur do të shihet në fakt se a ka filmat mjaftueshëm, apo çka po ndodh me produksione globale. Se sa i përket filmave tash për tash ka filmat mjaftueshëm, sepse janë bërë më herët, ose janë përfunduar kohëve të fundit, shumë filma janë përfunduar gjatë lockdownit. Njerëzit që kanë qenë në fazën e fundit të editimit e post-production e sound e kanë shfrytzu ato muajt për me përfundu filmat. Qëka është e pa njoftën ose ku do të shfaqen ato filmat?
Ekziston një boshllëk i hatashëm me një me festivalet, dy me mungesën e kinemave, se vetëm tash disa shtete janë duke i rihap, shumica janë ende nuk. Amerika ende nuk ka as strategji, as për safërmi nuk përshihet se kur do të rihapen kinemat në Amerikë, e që është bashkë me Kinën, dy tregje kryesore për... Po, Hollywoodi është kolapsu komplet? Po, nëse vazhdojmë kështu do të kolapsoj, nuk është ende në kolaps, po shifet një kolaps në horizont diku, e që është fatkeqësi e madhe nëse ndodh, po problemi është te ku të plasohen filmat. Filmat kanë pas një cikël dhe diku të etablum të ta kemë premierën, shumica filmave, apo disa pre filmave, apo filmat me rëndësi, në festivalet rëndësishme, si kur kanë, dhe nga aty si në farë lanqpet, të shkojnë në Venedikë, në Toronto, e derit e sezona e Oscar, pastaj Oscar, pastaj në për kinema tjera në përbot, kjo ka qenë një farë cikli. Komplet cikli është... Qërëgullu. Është qërëgullu. Kanë nuk është mbajtë, Venedikë ka gjasa që do të mbajtë, Toronto, vetëm një pjesë e vogël e Torontos, pjesa tjetër do të jetë online. Distributerët janë në panik se nuk e dinë se çka të bëjnë me filma. Filmat kryesor janë duke zhvendosë datat e premierës diku në vjesht e Oscar është zhvendosë në prill. Është një çrregullim që nuk po i shihet ende fundi se ku do të ndalet edhe ku do të rifilloj. Prandaj është viti i vështirë se e përket industrisë filmit dhe unë mendoj që ka se përket normalisht filma dokumentar ka të filma mjaftu shumë këtë vit. Po a do të këtë vitin arshë? Ajo është pyetja. Po më duket edhe para pandemis këtyre 7-8 viteve të fundit ndoshta edhe 10 vite ka fillu një farë transformimi duke u largu prej Hollywoodit dhe duke shkun në format epizodik. Pra Netflixit ka pas një rritje të atashme të kualitetit të filmave epizodik, pra serialeve edhe këtyre. Tashme duket edhe kjo po lidhet edhe me trendet e konsumatorve, përshkak se konsumatorët po e preferojnë filma me epizoda, seriale që mundën t'i shohen për një afat më gjatë. Edhe... Nga aspekti ekonomik, po mendoj, Netflixi është si këto supermarketet e mbaja, këto Walmart, po seriosisht se ti shkon një blen shumë sende me shumic, edhe pagun një qëpim shumë matë lirë. Për të nga aspekti ekonomik, atë që e tha edhe vetoni, më të cikli i distribuimit filmave, duke fillu pe festivaleve kryesore, kinema, distribuimi në shtetet e ndryshme, edhe numrin e njerëzve të cilët e shohin, sepse mos harrojmë Netflixi nuk ka asnjë demokratik, asnjë film nuk e merr një raport se sa njerëz e kanë shiquar atë film. Se ti mund ta kesh një skip, mund të ti si shikues, ja bën një skip edhe ty të numëron që ti e ke pa atë film. Edhe nuk ka pas, domethënë, raportime të ndryshme që distributorët apo produksionet të cilat i kanë pas filmat. Po flas jo për ata të mëdhejt, si që janë filmat e Martin Scorsese apo këto filmat e mëdhejt, nuk kanë qenë gjithmonë të kënaqur me raportet. Edhe e di që një shok i ynë suedez që ka pas filmin e ka tërhek nga Netflixi sepse nuk i ka marrë raportimet si duhet. Ashtu që ajo është krijon një farë disbalansi njëjtë edhe në aspektin ekonomik sepse do të vjen pyetja si do të financohen, a do të ketë më aq të holla për më financu filmat, që të paguen gjitha ato ekipe, gjitha ato pajisi, ato kamera. Po mendoj, ndoshta vitin e parë, dytin mundet me u kalu, po
si do t'jetë kjo në Dortmund, ka me qenë kogja një sfide modhe, nëse nuk rikëtheje taj cikli i vjetër i distribuimit filmave ku fillon në festival, vazhdon në kinema, sepse aspekti box office i kinemove ka qenë kryesore. Mjaft Amerika edhe Kina edhe India. Për një film ti distribuosh në këto tri shtete, ka qenë kështu in return, do të thonë ju kanë kthy financimet që i kanë bërë në film. Mhm. Po dhe po, është kjo procesu vetë. Po zdi, në shta edhe me dalë pak temës këtë digitalës, filmat dokumentarë ashtu, mendoj që e kanë një farë shpirti shumë ndryshe prej filmave të fiction, për shumë. Se dyqysh e kini pasqyre në botën e mrençme të një ngjarje ose personi ose lëvizje ose diçka. Që filma tjerë zakonisht janë më shumë kështu si fast food, me thonë, në krasi me to. Po më interesan është diçka qyshe për jetoni qëta që jeni festivali filmit dokumentar. Qka do me thonë ajo për Dokufest, qka reprezenton Dokufest me qëto filma ose qka është që thonë thelbi ose qaja që dëni me bo ose ndryshimi që dëni me bo ose nëse po me qëtë. Asë njerë nuk kemi dorsë me qenë festivali filmit fiction. Ashtë ne. Okay. Asë njerë nuk kemi dorsë me pas këte pitë koqë. Nuk ne ka interesu me pas yje, aktore, regjisor të famshëm, sepse na qështë në fjedhim na doke që do t'ishtë t'i shka fake. Sidomos me një vend si Kosova që shumë fështirë prodhon filma, gjithë ideja me pas një festival filmit fiction nuk ka qenë shtu jashtë neve. Në nën tjetër, filmat dokumentar janë filmat realitetit. Diçka që në fakt na ka interesu qysh atëherë, na intereson edhe ma shumë tash. Jemi zhytë në atë sferë për çdo vjetë ma shumë e ma shumë, duke zbulue, rizbulue, hulumtue, putentu me sjellë, tregime, lojshme nga gjithë bota. Dhe është fascinant të shofësh një film nga Kili, për shembë. Shumë pak dim. Ate që ka dim, shpesh është nga lajmet, apo kemi lexuar diçka, por rrallë shofëm. Edhe mundësia, për me pa tregime, jashtëzakonshme, nga çdo kënd i botës, për neve, sidomos për mua, për një dikush që është si përgjegjës aty për me zgjedh, është diçka më e mirë që ka mund të më ndodhë. Me të vërtetë, edhe mendoj që është diçka shumë e bukur për të sjellë tregime të vërteta, shumicën e rasteve, nga shumë këndet botës për shumë ngjarje, njerëz, ndodhi, që në shumicën e rasteve nuk do të kishim pas rastin ta shohim. Jo vetëm ne, po edhe audienca. Edhe aty është satisfakcioni. Aty është ajo, ai motori që të shtyn neve gjithve, atë ta bëjmë edhe një, ta bëjmë më mirë, provojmë t'i gjejmë filmin më interesant, t'i sjellim, ta bëjmë edhe një program. Edhe të një dinë shumë mirë me infektume, që nëse më ka infektumë, sa është po folim infektim të mirë, shtu me filma edhe pre vitit parë kur kom artë, më partonë një fargiste të filmave, nuk kom pasat shumë dituri për filmat dokumentar. Më zhytë, pastaj, mi këqyrë gjitha ato filmat që jam bo me vite, edhe pastaj me fillu me po filmin komplet ndryshe për mënyrës se si e kom po ma herët, ka qenë një transformim për mu personalisht,
Edhe e mbajnë mend, atëherë ishin edhe vitet e para, sa e patëm fillu shkollën e filmit. Mm-hmm. Edhe që ajo ke super, super një farë motorin nxit për neve, që hej, po na vinë tregime për krejt botës, tregime për trit, për të vjetrit, për kilit, prej indiz, prej zdi Filipinëve, pse mos t'i bojmë edhe na tregimet tona të këturit. Edhe ashtu kemi fillu edhe me shkollën e filmit, edhe jemi shumë krenarë, se gjatë pandemis, kur filloj pandemia, kur shkum krejt lockdown, na e fillum Sweet & Short karantin. Mojnë me ndë këshushim numrin e filmave sa i kemi, nëse zgjat karantina, një kohë ma gjata kemi me pas filmat një aftushum, edhe kemi shumë krenar për këtë numrin e filmave, dhe shumë i shola nuk zgjat pandemia sa na kemi filmat. edhe tash në këtë aspektin tjetër ajo ndërlidh, pasi që punem me shkolla, fillun mësim vans mi pa ato filma, se i shkojshin në për rjetët sociale, edhe fillun më interesu ata për këto filma, e gjetëm një mënyrë perfekte për me distribu në për shkolla, sepse i panë që tregimet të cilat janë prodhu për mes shkollës tonë të filmit, janë relevante për tritë, për ato grupë mosha me cilat në punë. Mm-hmm, mm-hmm. Ajo për tjep një farë satisfakcioni krejt tjetër, edhe në zakonisht e themi këto, edhe kur aplikojmë për në një projekt, them që filmi dokumentar nuk mundet me ndryshu botën, ta harem ato, u mundet me ndryshu mendën një individit, cili pastaj me disa individ tjerë mundet me bo ndryshime në qatë shushnin e vetë, më thëmë duke fillu prej shushnis vetë. E qajo e kemi pa, kemi pa që rastet tila ka ndodhë në Kosovë, jemi shumë krenarë që kemi qenë kështu si iniciator shtytës nxitës të disa lëvizjeve të ndryshme që ka ndodhë këtu, edhe najherë harojmë, pasi që ka ndodhë para shumë viteve, harojmë që pikrisht një film dokumentar nga ka dhonë një farë ideje për me fillu një proces edhe me qenë sukseshëm. Është një përjetim që kur e keni përjetim emocional, edhe në bas një kohë e harron momentin për emocioni ala më vajtë mend. Pra mbetet me të gjithjetën efektit që ka pas një film i vogël. Po dhe qka që desha një pytje të bëj lidhur me këta është kjo, është se përveç këtyre filmave që bohen në këtë shkollën e filmit, në Kosovë edhe pse pak ka një veprimtari të filmave që prodhohen vit për vit. Po unë jam shumë i shqetësuar mos ta kemi në një fatë njëtë si Hollywoodi në fillim të 1900-ave, ku mbi 90% e këtyre filmave që janë prodhu në atë kohë janë zhduk, janë humbë. A ka në Kosovë ndo një farë procesi ose ndo një mundi që këto filmat të ruhen ose të arkivohen ose të mbahen që mos të humben gjatë historisë të mundën të shihen edhe të shijohen për gjeneratave të ardhshme? Nëse është fjala për filmat e prodhimeve e prodhimit të viteve të fundit, me siguri që ka mundësi e gjase e truan. Problemi me filmat kosovar është tek filmat që janë bërë nga fillimi i prodhimtarisë të filmit e deri para luftës në Kosovë, ku shumica e kopjeve originale janë zhvendos në Beograd. Dhe ekziston një farë iniciative për t'i kthy, për t'i bërë kopje e për t'i rujt, po fatkesisht një numër i madh ose shumica e filmave dhe kopje originale nuk janë në Kosovë. Dhe mendoj që do duhet pak më shumë mund edhe iniciativ nga gjitha anë për siguru që kopje të kthehen. E sa i përket kopjeve ose filmave që prodhohen tash, aty nuk ka ndonjë rrezik sepse ekziston mundësia të ruhen, përveç se shumica e tyre natyrisht janë kopje digitale dhe nuk ka kopje fizike.
Po, prap se prap nëse dikush nuk kujdeset për ti sistematizu ose për të kujdes që nuk prishet, se edhe hard disku prishet, ka një gjatësi për afërsisht 10 vjetë. Mediat solide po është kanë një gjatësi të caktuar. Po përveç asaj është rreziku më i madh është neglijenca edhe të mos kujdesi, se unë kam shok të mi muzikantë që muzikën e tyre e kanë të humbur. Pra jo vetëm nëse ata vetë në kujdesin, askush tjetër në kujdesin të vërta. Po, ma jep muan një kujtim kjo se në Angli, prej viteve të 1600 ta është ligji që libri i parë që shtype duhet pa tjetër të qohet arkivës të shtetit. Pra shteti britanez e ka gjithë libër që është shtype atje për 400 vjetet e fundeta. Edhe kjo është edhe një thesari math i pa shmushëm për shtetin e tyre. E a kishtë mund këtu dishi shtetit të intervenohet dhe thot çdo film që prodohet barë një kopje shtetit a ketë? Mundet edhe duhet edhe ekziston regula nga shteti për filmat që janë financum pjesërisht ose plotësisht nga shteti. E në kodër të qendrës për kinematografike të Kosovës, që në moment të përfundimit të filmit, një kopje pa tjetër duhet i dorëzohet të qendrës, dhe qendra është e obligum të arkivojë dhe të ruaj. Mirë po, prapë ekziston pyetja ose dilema se mediumin cilën ruhet, sa do të ruhet. Dhe aty është keni drejtë. Në rast të filmi digital ajo mund të transformohet në medium pa u humb kualiteti. Në vazhdu me... Po ka mundësi, po është që arkiv të Mirfield nuk ekziston. Dhe deri më tani nuk ka pas në një iniciativ. Bile që unë e di që me fillu mi sistematizu. Sepse përveç filmave që prodohen nga që financuar nga shteti, ka shumë produksione edhe të pambarë, nga ka koprodukcione ku Kosova është ose në qendër të vëmendjes së tregim, ose një ekip nga Kosova ka marrë pjesë aty. Nuk e di që ka ndonjë institucion apo ndonjë plan për arkivim të tillë. Po mund të bëhet kjo prendër një qytetarit i cili fillon thjesht të mbledhë filmat edhe t'i ruaj ato. Bon. Unë mendoj që do duhet të ishte pjesë e një strategji ose një ligji të ri për kinematografi i cili është në përgatitje sipër për spaku 10 vitet e fundit. Mendoj që do duhet të ishte pjesë e një ligji ku shteti do të zotohet. Që spaku të ekzistojë një sistem. Po, nuk e ti. Ta ketë një kinotek. Po, natyrisht, Kosova nuk ka kinotek. Kosova nuk ka kinotek. Ajo është një gjithë që i nevojitet. Arkivi i filmit, i cili ekziston në letër edhe në një farë funksioni minimal, miret vetëm me një fond filmave cilat kanë shpëtu. Që është i vogël. Ka diçka, po është të jetë i vogël. Por nuk miret me filmat që në prodhu mas vitit 99, edhe nuk ka kurfar ingerence miret me ato qështje. Nëse ju, unë, apo dikush tjetër ka prodhu një film, edhe shkon në arkiv të filmit, arkivet e filmit i Kosovës nuk i intereson se qa keni bëjë. Thot nuk kam ingerenca, nuk kam mjetë, nuk kam mundësi. Ashtu që ajo i kam betë deri diku qendrës kinematografike Kosovës, por vetëm për filmat cilat i ka financu. Nëse ju keni një film pavaru, cilin ne keni bo me burimet veta, apo me burimet ku i keni gjetë, po cilat shteti nuk ka investu, as qendrës kinematografike nuk intereson, ajo, as shtetit nuk intereson, edhe është fatkeqësi. Edhe mendoj që është një brengë legjitime, cilën e kemi. Ose është, nuk tash duke mendu një qytetar është kosto e papërballueshme për secilin që do ta merrte këtë iniciativë, pa pas ndonjë filantrop mbrapa apo ndonjë institucion që e kishte financu atë, sepse
kostoja arkivimit e ruajtjes, pastaj transferimit ku pas kohës, sepse si shtatë dhe një, mas 10 viteve, gjitha ato pajisje digitalit të cilat një mbajnë shënimet, ndrohen me ndrimin e teknologjisë. Ashtu, ashtu. Unë e di, kom hard disk të cilin e kom pas përdurur në vitin 2007-2008, i cilin nuk punon sa po. Kështu, këtë të pisje dhe pata dhe me vlaun është se aji është muzikant, edhe muzikën që e bon aji e ka vetëm një kopje në studio. Dhe thash, nëse djeget studioja dhe të marrë mali më shumë për këtë hard diskës, ose për këtë hapsiren ose pajisjet. Se është veprimtaria e jetës, nuk është puna të një mikrofon ose të një kamerë, është thjeshtë puna e shpirtit që e ke shtia të. Edhe momentit, kur ki prodhu. Po, ashtu është po. Po edhe në YouTube, për shambull, që janë filmat e vjetër, për shambull, ose kongët e vjetëra, treja, gjitha, gjysh janë në mëshirë të tyre. Në mëshirë të qati që ka uploadu. Në qëfar do momenti mundet me mshejle kaunti në dhe ty të humë për gjithë mund? Në qëfar do momenti YouTube-i mundet me ndryshu regulloret edhe mundet me t'i largu. Ndhe ka plët pengesat, pa pas një arkiv, një qender, e cila, ashtu si shpëthët dhe vetonit, duhet të menajot me një ligjë të shtetit, që përgjithsia mos tjetë, jo, ky më nuk po e bon, apo ky më s'pëdon dhe bo, po shtetit e që përkujdeset për arkivin, për pasurin shtetrore. Se tash, duke fol, më mendoj, na e kemi bo filmin, që ja ka s'jel Kosovës shmimin më të madhë, dhe kemi qenë koprodukcion shmimin më të madhë, në historit filmit Kosovës. Shmimin BAFTA në vitin 2017, për filmin më të mirë shkurt. Tash, s'ka ndodhë nëse hupim atë filmin. Me siguri, BFI ato e ka arkivu, dika në arkivën e vetë, pasi që edhe ka qenë pjesë e BFI. Vetëm Kosova nuk e ka arkivu. Kosova nuk e ka. Nga mi bindu se nuk e ka arkivu, sepse nuk ka sistem për arkivim, është tjesht edhe, mendoj që do tjetë një farë përgjithsia dhe shumicis për neve që mireme me këtë lëmit, të adresojmë, të shtymë, të provojmë, të lobojmë që në një tarë metafert, edhe kjo që është e tregullohet, se është e nevojshme. Sikur që është e nevojshme me sjell fondin e filmit kosovar që nuk është në Kosovë. Që mendoj që është shumë i rëndësishëm për gjeneratat e ashme me pase qka ka ndohë dhe qëfar filma janë prodhu Kosovë në vitet e shtë, sidomos vitet e 70-80. Në Prishtinë është një levizje shumë e vogël e këtyre filmove me 8mm që janë bo të fillojnë të digitalizohen edhe të ritregojnë, po s'kam pajisje, e tregojnë të një tekniki studios në mënyra e vetme që e kanë, nuk e kanë skinerin e dur për 8mm, duhet i projektojnë në mure dhe t'inqizën. Nga muri, pastor. Nuk ka skener në Kosovë, nuk ka skener në Shqipëri, nuk ka skener të filmave, nuk ka. Skeneri i vetëm për digitalizim të filmave në Shqipëri për një periud të tepër të shkurt, është qëllë nga India. E qëka është arsia? Është shumë e shtrajt, apo vesh s'ko interesim? Të dyjat. Po, ajo është shumë shtrajt, nuk duhet me qenë justifikim. Nëse ti kini pasuri... 20.000 euro mund të kushtoj. 200.000 euro të kushtoj. Nuk është shumë ajo qmim për një shtetë. Ajo është trashëgimi kulturore. Po, po mendoj, qmimis duhet me qenë një prej kriterive që nuk e kemi. Po, interesimi është, dhe më thonë... E duhet interesoni pak më tepër për trashëgimi. Ndë kur thëmë, ne mendoj në njerëzë dhe në një një, gjithë shëqëria edhe ata që vendosin se gjërat humben nëse nuk kujdesesh edhe nëse nuk amerë një ullë humben. Një dit do të humben dhe pastaj do tjetë humbje madhe, se s'ki si e këthe. Ende e egzistojnë do mundësi për të rikësy një pjesë mirë të në mos të filmave, po edhe gjërave tjera, edhe na po të ndojmë spaku me një influencë vogës sa do që kemi që edhe ajo të adresohet.
Në çfarë mënyrë, për shembull? Po do të tentojmë edhe gjatë festivalit, nëse mundemi, nëse jo edhe më njëherë pas festivalit apo në një iniciativë që është në fillim e sipër. Për të adresuar e për gjithë disa solucione. Super. Unë mendoj për muzikë kjo të paktën është shumë e mundshme se sa për film, për shkak se kriteret për rujtjen e muzikës janë mjaft më të ulta, edhe kjo është e mundshme edhe për një individit të fillohet e aboj. Pra një person që thjesht e ka një koleksion të CD-jave në shpirtin e vet, mund të fillojë me fotografimin e atyre CD-jave, mande kopimin në kompjuter, mande qitjen në për vendet caktuara me emra, me disk, me ko, me vite, me artist, që të ketë një farë ideje kush e ka bo këtë muzikë, jo është thjesht një veprimtari e humbur komplet. Po, na këtë vit e kemi regulu arkivin ton të prodhimit filmave, se pikrisht na u ka dashtë në kod pandemis, kur s'ki pas shka me bo, edhe e kemi regulu edhe në vefaqe, po më dhe ka qen një kohë mirë për neve, për me reflektu, për me paqe edhe në arkivin ton nuk i kemi pas në regullu. Bilet të filmave që i kemi prodhu, edhe kemi arrit që në kohën e pandemis bilet të sistemojmë, produksione që kemi pas që nga viti 2012 edhe ti lem publike në webfaqet tonë, po ti kemi edhe fizikisht në një anë tjetër. Zdi, më duke që përmendi edhe mirë që prej 1600 se ka pas Anglia, bërnoj që ata kanë një farë krenarie, për shumë Anglia, ose Francia, ose Gjerman, të adem për qatë trashëgimin e tëne. Që neve nështë anë mungën, pak adin. Zdi, është një mos interesim të erinis, nështë pak më të rejtë, shumë të rejtë, me thonë, teenager, ose diqka, për senet që kanë ndodhë për para, du më thonë, nuk egziston një farë storje e tregume që qka kanë ndodhë. Për ta vazhduve që dhe këta është, po e vrej që rinia e sot me pra tinejgjeres e sotëm janë fort të lidhur me kulturën internetit perëndimore edhe nuk janë të lidhur me kulturën lokale. Edhe në këtë mënyrë mund të imaginoni një si farë beteje kulturave edhe kultura globale po e mbi kalon atë tonë. Ta shishte një shkencëtar apo një albanolog tha që gjua Shqipe dhe tjetë fështirë të flitet në vitin 2100. Për shkak se unë digjoj më shumë folin anglisht si sa shqip në shqiptarët, jo ndo njëri i huaj. Mendoj që ka drejt, po ato, mendoj që në rëziqet e një globalizmi që po ndodhë, edhe një farë mënyre jetesës, shumë hype me qenë internet, me thuj gjuhën e me folë, gjusë qëpë gjusë anglisht. Po, adinësi, nuk është që duhet me i fajsu gjithmonë, ta që kështu këtë generat, me thonë ajo generat për para ka qenë ma e mire, kjo nuk është mirë. Është momenti që farë është, disa vlera, nëse nuk prezentohen, humbën. Edhe unë e shohë ato si një ti ta qujë svit për këtë shoqënie edhe për këto gjeneratat, se si disa vlera ti prezentohen, ta themi, kësaj gjenerate, në qëfar forme. Se nëse nuk i prezentohen, normal, nuk e shohen, nuk din për te, edhe ta nga dalë hubet. Pra te mendoj që është me rëndësi të shambull të sidhen filmat, sidhen librat, të adjune, edhe të provohet si të temë kështu, të ekspozohet. Nëse jo, natyrisht, ata nuk do të intereson se nuk din. Një pjesë e madhe e gjeneratës sotme nuk din për shumë autor. Se s'kam pas rastin t'i shohin, as në dëgjojnë për ta. As në televizion, as në internet, as në kinema, kudo, as një, as kund. Thu se nuk e egzistan. Ja, jo është svit për mërë.
kjo është edhe rast, po që po i kthemi me edhe temës të festivalit online tash. Tash për shkak se festivali po deli online edhe keni qasje më të madhe në qasje më të madhe se kur do herë në populatën, jo vetëm kosovare, po edhe ta sa globale, a shihni filmin e shkurt ose dokumentarin si një mjet, ndoshta jo për të promovu vlera, po për të tregu storje që nuk ishe zakonisht dikush? Po, besoj që po. Edhe spaku për filmat cilat prodhohen këtu. Nëse jo edhe për filma tjerë, por spaku për filmat, të themi kështu, nga Kosova, edhe filmat që janë prodhim i punëtorive të DocuFest, tash do të mund të shihen kudo. Është një moment i jashtëzakonshëm, që mund t'i plason, promovon, edhe të shihen kudo me dy klika. Edhe natyrisht që është një mundësi e jashtëzakonshme. Mundësi e jashtëzakonshme për shembull të promovon autor të ri, për të cilat ose do duhet të vinin në prezant për të parë, ose do duhet të futeshin në webfaqen e DocuFestit ku ndodhen, po përfundon aty. Po me një promovim të mirë mund të shihen kudo. Edhe mendoj që do t'ja ushtoj edhe vlerën edhe jetën. Po, unë po mendoj që edhe po shpresojnë fakt që ky vit, ky edicion online, ka me qenë shumë një ndihmese mirë për distribuimin e filmove lokal, në më thënë filmove tonë që prodhohen këtu të na. A problemi më i madh i Kosovës deri sot që ka qenë distribuimi i filmave. Ndoshta edhe prodhimi nuk ka qenë edhe as problem i madh, sepse janë prodhuar, po mendoj, kinematografia e Kosovës ka tregu do suksese në arenën ndërkombëtare, po problemi më i madh gjithmonë ka qenë distribuimi i këtyre filmave. Sepse në Kosovë nuk ka distributor. Zakonisht këtu në DocuFest apo në festivale tjera që vuan rajon janë taku me distributorët, ja u kanë dhënë filmin, po ata i kanë pasur edhe 50 filma tjerë, nuk e kanë trajtuar si duhet. Në Abilen, sa ka veton, nja 3 vjetë që kemi fillu me edhe në veçmimin e distribuimit për ngarën kontare, për filmat kontare. Me distributorin belg, në më tonë kompanija belge, cila punën ekskluzivisht vetëm në distribuim të filmave, që në mënyrë që një filmit biletja ti hapim rrugën kështu në arenën ndërkombëtare. Edhe zakonisht pas DocuFestit kanë pas sukses, kanë shku edhe në festivale tjera, kështu dhe të cilat përndryshe nuk kishin mujtë marit. E këtë vit po shpresoj që ka me qenë shumë një ndihmese madhe për distribuimin e gjitha filmave që kanë më shfaqën nga arenë kumëtare, sepse kanë një ekspozu një audience shumë më të madhe, shumë më të gjonë. Super. Okej. Tash, një pytje të fundit unë e kam për këtë punën e distribucionit, është kështu se në një skenë të mirëfillt të filmit, dhe shofim këtë në filmat e Hollywoodit, nuk është edhe veç distribucioni, po është edhe një ekosistem që lidhet afër filmit, që i bjen për shembull i ke gazetarët e filmit, i ke reviewers, i ke krejt këto ekosisteme të cilat jo veç edhe kinematë edhe po edhe krejt këto sendet. Pra a do të jetë arsyeshme edhe të replikohet edhe kjo për shembull të ketë një diskutim të hapur të filmit online, për shembull ne e shohim në YouTube. Është shumë e popularizuar, dali njerëzit i tregojnë mendimet e tyre për këtë film, ose takon me shoqërinë dhe bëjnë një analizë, ose simbolik, ose të tematikës, ose të produksionit. E a do të ishte arsyeshme edhe të investohet edhe pak mund në këtë drejtim, që të ketë në gjuhën shqipe material të ku munden të bisedojnë njerëzit për vlerat e ndonjë filmit, ose për vetë filmin? Definitivisht. Mendoj që po nuk e di se si ta bëjmë. Unë shoh pak si një mungesë një komuniteti që mirët me, të themi kështu, review të filmave, po. Përveç në
në Facebook, ku ka një, një komunitet i vogël, se qonë, maniak të filmave. Ah, nisa, jo. Po, këshim pas, në fakt, këshim pas shumë dëshirë. Mm-hmm. Edhe kemi tentu, edhe të sjedhim kritik të filmave. Bile-bile kemi organizu një vjetë edhe një, një punëtori me kritik profesionist, me dy, dy, apo më shumë. Dy kritik, po. Edhe me një numër të, të, të njerëzve të interesum për mësu se si, si bëhet një, një, një review apo një kritik e filmit. Fatkesisht asë njerë nuk kemi mri ta replikojmë atë ose të shojmë dhe të ca fryte. Do t'ishte mirë. Pak një ide ne kemi pas, po është pak problemi fondeve, sepse është nuk e kanë pa donator të ndoshta të si një projekt që ka ndonjë potencial më të madh, sepse ideja jonë ka qenë pikrisht kjo që e thatë dhe ju, krijimi një farë platforme rajonale, jo domosdoshmërisht, domethënë me qenë për vetëm për një shtet, ku kritik të filmit mund t'i shiqojnë filmat që prodhohen nga ato shtete, kur po flas për rajon, po flas për Evropën qendrore, domethënë është pak nuk ka vetëm Ballkani, por është një rajon pak më i gjatë. Edhe secili pastaj shkruan review, shkruan vlerësimet kritike të filmave në gjuhën e vetë autorë. Po ajo më qenë si një pjesë një platforme qendrore ku e ki një platformë multilinguale. Mm-hmm. Mund është me përgjithë gjuhën tonë të preferuar, gjuhën tonë kontore dhe me i me ju qasë filmave. Po edhe filmat të cilat plersohen që dolin nga ai rajon i caktur. Edhe ka qenë kogja projekt ambicios, projekt interesant, po në fakt kurse kemi arrit me repliku edhe pastaj nuk kemi pas asë kapacitete, kështu të mrejshme, njerëzën u marrë me ato, sepse në vetëm e kemi marrë atë drejtimin se ka do të shkojmë. Po, si ide në ka mbetë gjithmonë që aty edhe besoj që me siguri që në njerën, njerën për vitet e kemi dhe bu. Një sen për mungon në kështu, ka e shmërisht për mungon në, në, në jetën kulturore, si dhe mos Kosovë, edhe në mediume që ofshin ato shtypuna apo online, njerëzit nuk shkruajnë për filma. Njerëzit nuk shkruajnë kur gjo heq, është analfabetizëm i madh në Kosovë. Da, jo, është... Një artikull që... Shkënjyse dhe shqetësuse që një vend me 2 milion banor nuk ka një kritik filmit mirëfillt, nuk ka një kritik letrar, s'pa ku kritik letrar ka pas. Nuk ka, ose shumë pak libra ka që, që botohen. Askush nuk, ose shumë pak. Apet për, për, për botime librash, aty këtu gjindet i kush. Nuk ka kritik muzikës. As teatrat no, nuk ka. Dikur ka pas. Kritik mirë fill të teatrit. Mm. Për film mos flasim, nuk ka, nuk ka një. E, është pak problematike me këte të them ne kemi tentu edhe me ndumë që spaku tri në më të kenë interesim edhe pse ne në Dokufest qëto vit kemi review të filmave ka kritik njoftun që botojnë kritikat të tyve në për revista edhe këdo në për Evropë edhe Amerikë, du të kemi edhe si vjetë. Jemi, prap jemi partner me një revistë specializume të filmin dokumentar që publikon vetëm review dhe kritikat të filmave. Du të kemi një numër të review nga kritik të tyne në publikim në tyne, cilat pastaj du të përcidhen edhe në website të tonë. Në kosh që nuk do të kemi, po nuk kemi autor tonë, burimor, kosovar, shqip, që na mungon. Edhe ajo është për më pak, edhe shqetësuse, edhe shgënjuse. Ndo është ta me faktin që filmet tash po dalin online edhe mund dhe njerëzit i shofin, do të burohen në një kritik i cili i shek të filma edhe i vlerëson. Se edhe kjo ka qenë problemi madhe, se une nëse dua ta
kritikoj një film, mund duhet ta shoh atë filmin edhe kur nuk kam kopjet atë filmit, si mundem ta kritikoj. E ndoshta me digitalizimin kjo do të ndryshojë. Shofim, shpresojmë. Po është citat në fillim, kur janë nisëm, është koha ndryshimit e madh. Edhe dash, shpresojmë që kretë kjo dhe të... është rast edhe është sfere panjohër e aktivitetit. Pra, unë tash po e kuptoj edhe entuziazmin tuaj, për shkak se... me vërtet më duket si moment i mirë për të depërtuar në një nivel të ri të zhvillimit. Edhe ajo është pse jemi kështu të, si ta që nga zluar, excited. A deshë diçka tjetër? Jo, më duke të mujnë, dhe të përfundu. Pa, falimderit shumë për kohën, edhe për këtë biset ka që të frytshme. E shpresojmë që njerëzit që i shojnë këto fillojnë të angazhojnë më shumë me prodhimin të në vendas, po edhe me krejt dhe në veprim të arim filmike që mendoj që është një rast unik për tregim të storjeve që zakonisht nuk kishte mund dikush të shohë. Edhe ne ju falenderojmë edhe për vizitë edhe për këtë biset. Kaq spontane dhe kaq plaçshme. Faleminderit shumë. Shpresoj që herën tjetër në edicionet e ardhshme do të ndabëm në atmosferën e festivalit. Pa tjetër. Faleminderit. Я готов.